Aksioni anti-kanabis në fshatin Lazarat tashmë ka hyrë në ditën e tij të 5 dhe policia e shtetit ka fituar gjithnjë e më shumë terren karshi grupeve të armatosura të banorve Lazaratas. Policia duket se po realizon misionin final, duke ndërhyrë në qendër të fshatit të Lazaratit për të goditur grupin kriminal të trafikantëve që prej 5 ditësh po bëjnë rezistencë të armatosur ndaj operacionit anti-kanabis të forcave speciale. Blut kanë mundur të marrin nën kontroll një nga banesat që ndodhet pranë qendrës së fshatit, nga kuqëllohej me mitroloz në drejtim të forcave të rendit. Aksioni ka ngushtuar rrethimin ndaj bandës së trafikantëve me qëllimin që gjatë aksionit të mos ketë gjakderdhje. Ndërkohë shumë banor kanë braktisur banesat e tyre, teksa janë kujdesur të djegin dhe sasitë e bimëve të kanabisit të mbjellë në oborret e tyre. Ndërkaq një tjetër magazin që dyshohet se përdorej si bazë për përpunimin e lëndës narkotike, është gjetur në pronat e Gate Mahmutajt. Magazina është gjetur rreth 200 metra larg shtëpisë së tij, ndërsa në të u gjet dhe rreth 300 kg drogë lëndë narkotike e presuar dhe e paketuar me letër në atriban. Përveç lëndës narkotike në magazin u gjet dhe një arsenal armësh luftarake. Kjo është shtëpia e nënës Gate Mahmutaj. Në fakt ne kemi pritur këtu për pak minutash ndërsa jemi përpjekur që të kontaktojmë edhe zonjën e moshuar e cila në fakt banon këtu ose banon dhe këtu deri përpara deri pas arrestimit të Birit, ajo nuk është këtu, ne kemi tentuar edhe pak minuta më parë pas që t'i afrohemi banesës edhe të flasim me zonjën. Nuk gjendet këtu. Shtëpia është e braktisur. 13 bandit, pjesë të grupeve kriminale që bën rezistencë të armatosur duke qelluar ndër policisë, janë arrestuar dhe mbi 13 ton kanabis e 80.000 rënj bim lëndë narkotike janë azgjesuar në 5 ditë superaksion të policisë së shtetit në fshatin e Lazaratit për të marrë nën kontroll çdo centimetër të fshatit. Gjatë kontrollit të ushtruar ditën e djeshme në shtëpinë e Gate Mahmutajt, rezulton se është gjetur një armë zjarri tip pistolet, si dhe tre armë zjarri tip Kalashnikov. Ajo që bën më shumë përshtypje është gjetja e një radio e policie, nëpërmjet së cilës ata survejonin lëvizjet e efektivëve të policisë në terren, duke u vënë kështu në dieni të veprimeve të tyre.